si pas qeverisë Kosovës, Bashkimi Evropian i ka vendosë masa dhe sankcione Kosovës, sepse është i padrejt. Me fjallët e kryeministrit, Lajçaku praktikisht punon për interesat e Serbisë. Tash, nëse Bashkimi Evropian i heq masat ndaj Kosovës, çka ka ndryshu që është bëj drejt në raport me Kosovën, edhe zdia ju kujtohet, Besnik Bislimi ka papo do aludime që qeveria Serbisë për mes parëve të ndyta blen jo vesh lobime në për Evropa dhe politikan. Tash, këta soher argumentojnë për arsytim dështimeve të veta, edhe nuk marim përgjithsi, po i pozicionojnë probleme qështu si pa drejtsi, që ka ndodhë që atëherë, kur ndryshohen që atëherë, nëse kanë qenë masat pa drejtsi, dhe thjesht janë vendosë për qëtë arsyje, për interes të Serbisë. Çka ka ndodhur në ndërkohë që Bashkimi Evropian po t'i hek kamasat përderisa vazhdojnë me qenë aktorë të njëjtë? Dhe rrethimisht ata janë pa drejtë ndaj teje. Tash, ose argumenti yt fillestar nuk ka vlerë, ose duhet me bëni shpjegim të ri, ose më thonë që kam qenë gabim atëherë, se nuk ka kuptim. E para, e dyta, nuk mundem e lejon me kalu që ka shlet fakti që flet zëvendëskryeministri i parë i Kosovës. Del zëdhënës i Bashkimit Evropian edhe e qunë personin e dytë qeverisë Kosovës mashtrus, spekulant. Edhe kryeministri nuk bën kurfar revanshi. Pra, letësia me cilën e pranan Albin Kurti, faktin që nga Bashkimi Evropian Besnik Bislimi quhet spekulant, është kështu me ta marë frymën. Që është e mundun që qeverisë Kosovës nuk i bën as pak për shtypje që institucioni ku aspirojmë në me ufut qunë spekulant edhe ti vishë të i kalën. Kjo nuk ka kur farë kuptimi, kjo vishë në që të loj ambienti ku ka në kështu një farë devalvim total edhe të fjallës edhe të qëndrimeve edhe më pas të ripozicionimeve edhe kundër qëndrimeve tua fillestare mundet me utrajtu me qësi letësie. Kurti është dash me dalë e me të regu që është nuk është spekulant Besnik Bislimi e me të regu ku ka ka bu Petër Stano. A më që është mundë të e me thonë para me në, personën e ti ma të ofërt, me të drejtë i broni po e thotë, po e pranën që ka bu spekulim. Ta është dhe qetra, si pas Besnik Bislimit, raporti i Borrellit i propozon Bashkimit Evropian me largu masat për Kosovën, apo jo? Që këj Borrellit që punën për Serbin? Prap, dalim, të qaj pozicion ku këta ose kanë rajt fillimisht edhe e kanë përdorë si argument për dështimin e vetë, ose duhet me bo një rishpjegim. Qaj kanë dohtë Borrellit që punën për Serbin, që ta shtë jo ka bënë raport pozitiv për Kosovën. Që shështë e mundën? A më na pëjlojmë këta pa, si me thonë, pa nevojen për sharime shtesë. Qa më ju bu? Ta shtë tjetra. Qa më ju bu? Mi kërku përgjithsi dhe normalisht qytetarët kanë me ndërshku edhe me votu, një mi bindën. Po kjo tem tjetër, po mësa kompone, një dozë të rënjës e përkrajës, kjo mundë më dokë paradoksale, po unë pesho që ashtu, kur t'i edhe e dënë. Krejtësisht i pafuqishëm, krejtësisht pa ekip për fajti normalisht, sepse nuk dërën njerë që i thoi një ofër, krejtësisht i dështumë, sot këmë jëmë futë edhe këmë këshyrë krejtë raportet që i ka prodhu qeveria e ti në që ato që a i këmë gjithë në përve të sajta. Bash dojsh, dhe më thonë, as pak nuk u befasova, po bash dojsha me edit, sektor për sektor, qka e kam pas i synim, ma dje dhe legislativ, jo veç konkretizim, veç nisma, që një të bindun, që është të qudeqme që shumë mund është me gjithë diçka, që ka shkru në letër si projekcioni ty në dhe sot e kitë realizum. Ti me ufut me i pas fa reforma është këshin pas me bo në arsim. Që me ndësh? Hajde, harre këto. Për shemën i gjeta... Para me do si të përmende t'jo lë arsim, pa mirë atë divonë. Dhe në dhe ma mirë dhe mune... Qërëve, më kujtuhën qërëve. Më mbështet. Se qërëve t'jen ma letë e evidentushme.